i akuzuarit, qëndrim janus, trupi gjukus të akuzuarit i shqiptarit. Dhe ne bërgimin e këzgjati prej 17 vjetë. Vrasja që të rënditi Ferizajnë dy vite me parë, sot e ka epilogun përfundimtar. Dikur shok qëndrim janusi bashk me Gazmend Hysenin, për disa vite kishin shoshtri, por më pas ata i prishin raportet dhe ndodhe ajo që ndodhe ku mbeti i vdekur Indieri Hyseni. Sot do të merret epilogu përfundimtar ku do të shihet se cili do të jetë dënimi kapital deri në shkallën tjetër të gjykatës që do të jetë pra trupi gjykues në gjykatën themelore në Ferizaj. Gjykata themelore në Ferizaj, Departamenti për krimet të rënda, gjithsesi trupi gjykues pas mbajtjes së sesionit të këshillimit dhe votimit, sot me datë 30 prill 2024 buri dhe në emër të popullit shkollë këtë gjykim. I akuzuari Qendrim Janusi me shënimet personale si në shkresa të lëndës, është fajtuar për veprën penale vrasje nga neni 172 të Kodit Penal të Republikës Kosovës dhe veprën penale mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve nga neni 366 paragrafi 1 i Kodit Penal të Republikës Kosovës. Andaj gjykata në bazë të dispozitave të kodit penal të akuzuarit i cakton për veprën penale vrasje dënim burgimi në kozgjatje prej 16 vjet dhe për veprën penale mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve dënim burgimi në kozgjatje prej 1 vjet e 6 muaj burgim. Andaj konformimin 76. Konformimin 76 të kodit penal të Republikës Kosovës trupi gjykues të akuzuarit i shqiptar. Dënim burgimi në kozgjatje prej 17 vjet në të cilën dënim do të llogaritet atë ku ka kaluar në paraburgim nga data 28 maj 2022. Konfiskohet në mënyrë të përhershme arma revolja e tipit Sauer, siç përshkruhet në akt akuzë. Detyrohet i akuzuari që të paguajë shpenzimet e procedurës penale në afat prej 15 ditë nga dita e plotëveshmërisë së abgjykimit. I dëmtuari Vebi Hyseni për realizimin e kërkesës pasurore juridike uzohet në kontest civil. Konformimin e 366 paragrafi 1 në paragrafin 1 të kodit të procedurës penale, të akuzuarit i vazhdohet mosa e paraburgimit deri kur abgjykimi të merë formën e prerë, por jo më shumë se koha e dënimit të shqituar si pas këti abgjykimi. Sa për sharem, trupi gjykus me rasën e vendosin si pas dëtyrë zërtore, ka bërë i kualifikimin juridik të veprës penale dhe atëm nga vepra penale e vrasës e rëndë, si që prokuria kishte akuzuar të panderën në veprën penale të vrasjes. Andaj lidhur me këtë rrethon dhe rrethona tjera, gjykata në afat ligjor do të përpiloj abgjykim në formë të shkruar, ku do të jepen arsyetimet të detajuara në abgjykim, ndaj të cilët polët do të kenë të drejtë ankesën në afat prej 30 dite në gjykatën e apelit. Ky është vendimi i gjykatës themelore në Ferizaj në lidhje me këtë çështje penale. Si që pat gjykata themelore në Ferizaj, Departamenti për krimet rënda, trupi gjykues në këtë rast e ka bërë rikualifikimin e veprës penale të përcaktuar si pas akt akuzës, do më thonë nuk e ka akseptuar pjesën kualifikuese, vrasin e rënd, po ka shkue në vrasje të rëndëm, ma thjesht me trajtu. Biket bazë, mbrojtja përsëri konsiderën se në rastin konkret nuk kemi të bëjmë me vrasje të rëndëmt, por vrasje në të rënditje fort mendore. Pra ndaj mbi këtë pjesë, mbi këto baza, mbrojtja do të ushtoj ankesë për të gjitha bazat ankimore dhe ankesën do të deponojnë afatin ligjor të përcaktuar si pas kodit procedurës penale. Gjykata themelore në këtë rast, dëkunis nga ky parim, nga këto baza edhe e drejta penale, po edhe praktika gjyqësore, cilën e kemë potencu si avokat në vëjtës, gjykata qyshën sartë e ka bërë i kvalifikimin saj përket kësaj pjese. Pra, edhe pse e ka bërë këtë rikvalifikim, mbrojtja më duke konsideran se në rastin konkret, këtë qështë juridiko penale, ekzistojnë elementet e veprës penale të kryer nga të rënditja e fort mendore. Nuk du me dhe në arsuetime tjera, sepse i kom thonë në fjallë të mëtare, që në kom bërë përgjurë dhe me shkrim, dhe kjo është ajo që sigurisht në kardin të ndërë, dhe ta deponim në kjesën.
do vazhdojmë aty. Gjykata themelore e Ferizajt, departamenti i krimeve të rënda, shpalli vendimin sa i përket sanksionit penal ndaj qendrimi në Muzet. Us përfaqësues i polis dëmtuar, jemi pak noqë me rikualifikimin që ka bërë gjykata në këtë fazë të procedurës. Gjithashtu, edhe sa i përket lartësisë së dënimit, duke marrë parasysh përgjegjësin që ka pasë. Kryesi i vepës penale, duke marrë parasysh rrafat në të cilin është kryer, pasojat që janë shaktuar, sepse i ndjeri ka qenë djali vetëm i familjes, dhe si pasojë e kësaj, ajo familje në kanë dhe në trashëgjën kanë në beshë. Procedura deri në këtë fazë ka vjerë mirë, prokuroria ka prezentu provat mjaftueshme, dhe ne kemi pritë që do të jetë dënimi shumë më i lartë, ndoshta edhe dënimi kapital i paraqitur nga kodi penal i Kosovës. Përgjithsisht jemi të pakënaqur me vendimin e gjykatës, por do ta shfrytëzojmë drejtën paraqitjes ankesës në gjykatën e apelit dhe shpresojmë që ky akt gjykim do të ndryshohet nga gjykata e apelit, sepse faktet dhe rrethonat tregojnë një gjë tjetër. Do të kemi të bëjmë me një vrasje të rëndë, vrasje mizore, tinzare, me pasuri edhe për personat që kanë qenë atje. Prandaj, besoj që do të ankimojmë vendimin e gjykatës.